Do të ketë një formim të forcës rezerviste, një reformim të saj, do të ketë ushtarak të cilët pritet që të rikthehen për të përfshirë në këto forca. Është një projekt ligji i cili është bërë publik vetëm ditën e djeshme. Ne do të jemi në studio me ministrin e mbrojtjes zotin Piro Vëngu. Faleminderit zotin Vëngu që jeni me ne. Ne ngjallim me njëherë interes lajmi i djeshëm, i cili edhe ju e evidentuat që do të jetë një instrument për ta bërë një forcë të armatosur më tërheqëse. Pra shtimin e kësaj force rezerviste. Po në fakt, çfarë parashikon ky projekt ligj? Faleminderit për ftesën fillimisht Drini. Padyshim që është një risi, është një projekt ligj që u miratua dje në Këshillin e Ministrave dhe ne presim me padurim që të kalojë edhe në hallkat e tjera të diskutimeve dhe të miratimeve në kuvendin e Shqipërisë. Forca rezerviste ushtarake është në fakt një strukturë e integruar me forcat aktive. Është pjesë e forcave të armatosura, shumica e vendeve të NATO-s kanë në fakt një strukturë të tillë, është strukturë e mirë organizuar, e paisur, e trajnuar, e stërvitur, edhe e paguar. Pra këto janë karakteristikat e një forcë rezerviste e cila i bashkangjitet në mënyrë aktive forcave më klasike, forcave ushtarake, për përballimin qoftë të situatave caktuara, qoftë edhe për kryerjen e misioneve të caktuara. Ligji jep disa mundësi angazhimi, qoftë për personelin ushtarak në lirim, që është liruar në vitet e kaluara dhe që mund të shprehë dëshirën për të rikthyer, qoftë për ushtarakët që dalin dhe do ja shpjegoj të gjitha kategoritë. Vetëm një çështje për një publik që nuk është shumë i fokusuar tek termat teknik, po themi, forcat rezerviste janë pjesë integrale, janë pjesë përbërëse e forcave të armatosura. Cilat kategori mund të ripërfshihen ose mund të futen tek forcat rezerviste? Po ilustroj të gjitha kategoritë. Një kategori janë ushtarakët në lirim, që janë liruar para pak vitesh ose para pak muajsh, të cilëve i lindet drejtat që të riaktivizojnë në forcat armatosura me shprehjen e një dëshire të tyre. Kategoria e dytë janë ushtarakët që janë larguar nga forcat armatosura jo për dëshirë të tyre, por për efekt se kanë kaluar afatet e gradimit. Kur kanë të kaluar afatet e marrjes së një grade ushtarake, ligji aktual i detyron që të kalojnë në rezervë. Tashmë ata kanë instrumentin që të rikthehen në mënyrë aktive, në qoftë se shprehin këtë kërkesë. Kemi aktualisht në forcat armatosura 400 ish personel të forcave, të cilëve i lindet drejta që të na kërkojnë që të aktivizohen si rezervistë. Këta janë evidentuar. Këta janë të mirë evidentuar, dhe mundësia tjetër, kategoria tjetër që jepet mundësia të angazhohet në forca rezerviste, përbëhet nga individ të cilët kanë punuar gjithë jetën civil, në qoftë në shtet, qoftë në privat, dhe mund të shprehin dëshirën e tyre në mënyrë vullnetare për të pasur një kontribut si rezervist. Po tani që flasim, ndërsa flasim, sa është numri i forcave rezerviste që janë? Sot është zero. Okay, dakord. Nga momenti i implementimit i hyrjes në fuqi të ligjit, ne do fillojmë të krijojmë nuklat e para, njësitë e para dhe të inkuadrojmë këto njësitë e para, duke parë fillimisht ish ushtarakët që do shprehin dëshirën, po edhe civil që do kërkojnë të kontribuojnë. Zoti Vengu, supozojmë që u krijuan, po themi 500 parat, forcat rezerviste të para. Në cilat misione apo në cilat po, dhe misione, patjetër do të angazhohen këto forca? Është në tërsinë e misioneve që ushtrojnë sot forcat armatosura, po marr një shembull konkret, në qoftë se për efekte përfaqësimi, për efekte drejtimi, komandimi të një strukture në forcat armatosura, lind nevoja që të rikthejmë në mënyrë aktive një ish kolonel me eksperiencë në moshë që t'japi kontribut, që është aktiv, ligji na jep këtë mundësi që e kanë shumica e vendeve të NATO-s dhe shumë mirë sepse në këtë mënyrë përmes këtij ligji dhe prandaj unë përmenda faktin që është një instrument për ta bërë forcën armatosur më tërheqëse, në këtë mënyrë ne konsiderojmë realisht ushtarakët tan si kapacitet kombëtar. Dhe është e nevojshme që të mos flasim më për ish ushtarak, po të flasim për ushtarak në rezervë, ushtarak në lirim apo ushtarak aktiv, sepse realisht janë një kapacitet kombëtar dhe ç'është e vërteta në shumicën e vendeve të NATO-s ky kapacitet kombëtar shfrytëzohet edhe për drejtimin në funksione civile, në sipërmarrje shtetërore apo në angazhime të tjera publike. Ose kur mund të ketë raste emergjencash, nuk e di kur mund të jetë. Patjetër, një komponent i rëndësishëm që mund të jap ndihmë forcat. Absolutisht e vërtet, një prej komponentëve
momenteve ka të bëjë edhe me përballimin e situatave të emergjencave civile, sepse edhe aty ndër vite janë stërvitur forca. Kjo që po shohim mirë, thot kujtosh rastin e Spanjës ose rastin e vendeve ku përballen me fatkeqësi natyrore, forcat armatosura kanë një rol shumë të madh dhe të rëndësishëm në ndihmën që mund të japin. Duhet të ambientohemi me këto dukuri natyrore më të shpeshta se që kanë qënë kundë për parë dhe që është e vërteta, forcat armatosura do vijojnë të jenë në frontin e parë. Ka një kosto kjo proces, zotë Ivan? Ka një kosto, është një proces i kostimit në fakt ka marrë kohën e nevojshme dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Financave kemi alokuar fondin e parë të nevojshëm për vitin që vjen në buxhetin 2025, pra është pjesë e paketës që do sjellim në kuvend për miratim. Kemi të bëjmë me një fond fillestar prej 8 milion euro si fond fillestar dhe në maksimizimin e forcave deri kur të kemi 2100 forca rezerviste, pra që synojmë të kemi 20% praktikisht të forcave të armatosura të jenë të përbëra nga forca rezerviste, në vitin 2030 do ketë një kosto vjetore prej 15.5 milion euro. Pra është një angazhim financiar i konsiderueshëm, sepse parashikon jo vetëm pajisjen, stërvitjen, akomodimin, po edhe pagesë ditore sipas misioneve. Që në buxhetin e vitit ardhshëm. Janë llogaritur që në buxhetin e vitit ardhshëm. Ndërkohë NATO-ja, ju e përmendët që struktura e rëndësishme politike dhe ushtarake e ka në strukturën e vet vendet anëtare të NATO-s këtë kategori, por në konsultimet që keni pasur, si ka qenë ecuria derisa u mor ky konkluzion? Orit vendim. Ka eksperienca nga më të ndryshmet. Ka vende që kanë një forcë rezervë të sofistikuar dhe të mirë integruar në hallkat e forcave të armatosura, kanë vende si shumë vende të ish bloku të lindjes, të cilat kanë rifiluar dhe kanë rizgjuar forcat rezervë vite më vonë, edhe ne jemi ndër ato raste që po reaktivizojmë forcat rezervë, kërkon një dedikim të posaçëm për sa i përket kapaciteteve inkuadruese, trajnuese, stërvitëse, sepse ka disa opsione dhe ligji ofron disa fleksibilitete personelit rezervë. Mund të kemi personel rezervë që angazhohet me kontrata disa vjeçare, mund të kemi dhe personel rezervi cili angazhohet me kontrata disa javore apo mujore. Ne parashikojmë që në aktivizimin optimal dhe në aktivizimin maksimal të forcave prej 2100 personash të kemi një përbërje ku shumica e tyre kalojnë minimalisht 2 javë deri në 40 ditë të angazhuar në misione të forcave të armatosura. Buxheti që Shqipëria çon në NATO, pra që je pjesë që ka për pjesë të NATO. Sa është dhe a është parashikuar që të ketë ndonjë shtim të këtij buxheti? Atëherë, përbërja e buxhetit të mbrojtjes, doja të flisja një herë për buxhetin e mbrojtjes në tërësi në Republikën e Shqipërisë. Që prej vitit të kaluar ne kemi zbatuar angazhimin ton politik dhe ushtarak në aleancë për të pasur një buxhet të mbrojtjes dhe sigurisë kombëtare që të i kalon 2% që në famshëm të prodhimit të brendshëm bruto. Kjo është një arritje e cila do vijojë të zbatohet edhe në vitin 2025. Janë marrë masat në bashkëpunim me Ministrin e Financave për ta siguruar këtë financim dhe në fakt deri në vitin 2027 në buxhetin afatmesë. Dhe çdo vit në fakt ne do kemi një rritje nominale, po edhe në përqindje të këtij buxheti. Praktikisht në vitin 2025 ne do kemi një buxhet të forcave të armatosura prej 52.7 miliard lekësh, të cilat shumica prej tyre në fakt 60% përbëhen nga investime kapitale dhe jo në shpenzime, dhe ky është një trend i ri i shumicave të forcave të armatosura të vendeve të NATO-s që investojnë shumë më shumë qoftë në rritje të kapaciteteve, në sisteme, teknologji, pajisje, sikundër edhe në rritjen e gatishmërisë operacionale të forcave. Po në cilin sektor shkon më shumë buxheti për mbrojtje, në pjesën e formimit të ushtarakëve, të teknologjisë, të pajisjeve ushtarake, ku shkon më shumë ky buxhet dhe bashkëngjitur me këtë sepse jemi drejt minutave të fundit, sa shpenzohet, sa misione aktuale kemi ne, të cilat japin kontributin e tyre në vendet që mund të jenë në konflikt apo në nevojë. Atëre, në dekadën që sa po kaloi, që është e vërteta, forcat armatosura kishin si përparësi krijimin e kushteve sa më optimale për ushtrimin e aktivitetit të tyre. Dhe një pjesë e mirë e investimeve kanë shkuar në modernizim të
objekteve, strukturave, logjistikës dhe të gjitha mjeteve në dispozicion për ushtrimin dhe mbështetjen e luftimit, siç quhet në gjuhën teknike. Tashmë ne kemi hyrë në një fazë që prej këtij viti në fakt, në një fazë ku shumica e investimeve shkojnë në komponentin e luftimit, pjesën e municioneve, pjesën e sistemeve, pjesën e modernizimit praktikisht. Dhe do jetë përgjegjësia jonë që këtë besim shumë të madh taksa paguzve ta përkthejmë në investime, domethënse që kapin të gjitha ato objektiva kapacitetes që ka Shqipëria, qoftë për të dislokuar trupa jashtë vendit, qoftë edhe për të modernizuar flotën detare, mbas modernizimit të forcës ajrore, si dhe modernizimin e vazhdueshëm të forcës toksore, që e cila është zemra e aktivitetit forcave tona. Për sa i përket misioneve, është e rëndësishme ta shpjegojmë shkurtimisht. Kemi tre tipologji misionesh sot: misione në kuadër të NATO-s, aktualisht në Letoni, Bullgari dhe Kosovë; misione në kuadër të Bashkimit Evropian, kemi misionin Altea në Bosnjë, kemi misionin në Egje, kemi dhe misionin Aspides për pjesën e detit të zi, ku do ata shohim dhe një oficer të forcave detare. Kemi gjithashtu kategoria e tretë, misionet e kombeve të bashkuar në Sudan, në Egjipt, dhe për pjesën e NATO-s harrova ta përmendja dhe pjesën e Irakut, ku kemi dhe kontribut domethënës atje bashkë me vendet e tjera të rajonit. Pra i gjithë spektri i bashkëpunimit ndërkombëtar, qoftë aleancë, Bashkimi Evropian dhe OKB, sot Shqipëria kontribon në mënyrë aktive. Nëse do pyesnin sa e madhe dhe sa e fortë është ushtria shqiptare, cila është përgjigja që... Përgjigja është relativisht e thjeshtë: 8000 veta personel, 6000 personel aktiv, 2000 personel mbështetës. Synojmë që të kemi 8000 forca aktive në 5 vjeçarin që na pret, në mënyrë që të rrisim gatishmërinë e forcave aktive. Ky është një objektiv parësor në fakt i NATO-s. Si, kjo intervistë kishte tërësisht fokusin në fakt tek forcat rezerviste, dhe unë do doja ta mbyll edhe një herë me një koment tuaj, zoti ministër. Nëse një ish ushtarak dëgjon këtë bisedë, na ka dëgjuar dhe thot, tani thot, unë thot, do ta shfrytëzoj këtë mundësi, thot, sepse ndihem aktiv, ndihem në formë, ai kam plotësuar kriteret, çfarë duhet bëjmë kjo kategori? Atyre apo i kontaktoni ju? Ka disa, patjetër që do ketë një ndërveprim mes qendrës së personel rekrutimit, e cila do shkojë dhe do kontaktojë të gjithë ushtarakët në lirim dhe në rezervë për të shpjeguar mundësitë që jep ligji. Ligji parashikon dhe disa kritere: kritere moshe, kritere pasurtie figure, kritere që duhen rivërtetuar mbasi personi është larguar, duhet patjetër që të bëhet dhe një verifikim i pasurtisë figurës. Ka dhe kritere kur vjen puna ke mosha. Pra kemi për ushtarakët aktiv të thjesht, për të hyrë në forcë rezerviste maksimalja është mosha 50 vjeç. Për oficerët është 55 vjeç dhe për gradat madhore është 60 vjeç. Pra edhe këto kritere duhen pasur parasysh përpara se të ushtarakët të bëjnë kërkesën për rikthim në forcë rezerve. Mirë, do ta ndjekim këtë proces. Faleminderit që ishit me ne, zoti Vëngu, dhe po mbar me angazhimet tuaja. Faleminderit për ftesën.